Evropë mundet me konë edhe Ismeti musliman, edhe Bastriv, do thot agnostik, edhe Beka katolik, nuk prish pun. Ajo do thot i pranon të gjithë. Por ama me respektu val ajo i pranon të gjithë. Ajo që ndodhi, ajo që ndodhi, do ta shpjegojmë gjatë ftoft. Me vedia apo pata, ka ndodhë një rrotullim ose një përmbysje e rënit kombëtar që është kryu në kohën e rilindjes kombëtarët e shqiptarët. Ne jemi tash, ne kemi një brestëri që mund ndodhë që ndoshtë nga njerë, pëse më shë e mësëme për shkolla, mund ndodhë që nuk i kuptojnë mirë që ka pëndodhë. Pra, rilindasit e kanë sjellë një, si thush, një formullë, se si të gjendet homogeniteti i popullit shqiptar dhe të kryet kombi dhe shteti. Ata kanë arritur deri te formulacioni që thotë, se cili njeri në botë, se besime, a di që ka besime, a di kënë rrës 3.000-4.000 besime, po popë jenë shumë pak, jenë veç 193 shtetë të pranume. Ma direkt, pastor. Ma direkt, dëgjo. Identitetet jenë nacionale, jenë edhe shpirtërore. Nga identiteti nacional, s'ka rëndësi cilët besim është a i zhvla në atë kuptim. Nga aspekti besimit, kushdo që është një protestant, normal që është zhvla yti. Kushdo që është një musliman atë edhe në fund botës, është zhvla yti dhe asë një problem. Ja, ja, që ti gabim, ja, që ti gabim. Nuk e pranoj. As Rusi, as Greku, pavarësisht pesë, do të thotë zmunet me konë vllajemi. Vllajemi është Beka katolik, Ismeti, edhe pse është i besimit musliman, edhe femija protestante. Se dhe me këta, jo vlo gjaku. Unë farfej kam dëshirë me fulë. Se mas pari, ne si lirët e vjetë nuk im pas as një fej. Nuk e pas asë një fej, një. Mas pari, Zoti, ose Allahin, Zoti i Shqiptarve, ka dasht neve me në bëhë kom shqiptar. Me atë dhe njëtë. Në një tavolin kret shqiptarët. Edhe ortodoksët. Edhe muslimanët. Edhe katolikët janë në një tavolin. Në një atë dhe edhe me një kom. E pastaj, kujti pengon kush do të mirë cilën fetë Zotit? Kujti pengon, s'po di. Ne du t'jemi kunder të gjithve atyrve që dojmë me na prish. Kjo shpikojnë aspektin e vetë fetor. Dhe me thonë tha, na e kena dhe vlo nga feja ime, një sëpë, te a e ki njëjtë. Qka? Dhe me thonë një sëpë, nëse është musliman, a e ki vlo nga feja? Unë par veti, unë se kisha pranu. Të lunë. Unë se kisha pranu. Unë sërbin se kisha pranu. Jo, sërbin, jo sërbin. Aja është armik ku jemë atash, unë nuk muj me e falë. Sërbin, jo sërbin. Qërë, në me sërbin një në armik. Unë nuk muj me e falë atinë. Në tjetë qka do, aja nuk muj me e falë. Në me sërbin e falë. Kam urejti, si qështu, që ka që jam. Në me sërbin jë në armik. Në spohun me për sërb. Po une personalisht, që jam katolik, Kisha katolike, katolik përfason prej Vatikanit të Romës. Unë e qysh mujmë me posen se është katolik në italian, qysh mujmë me thonë vlo. Për shemë. Festa në lojë. A ishe përfej. Nëse kisha katolike, për më konë katolik i mirë, kishtu më bojë italian. Apora ishe po musliman vishme me qiptar, apora ishe po katolik, italian për më me katolik. Jo më reshme me të musliman vështu në kumbis du me umës. Qysh bojët vre qiptari, asë bojët qiptari arab, asë bojët turk. Izraelit, asë nuk bojë italian, asë nuk bojë amerikan, shqiptari o shqiptari i Balkanit, i trojeve të nike shqiptari, i lirve dërdame, ne i kena trove një tavolin, ashtë kjetë pjesë e pandanë,
është me disa rrethoje, me disa shtrirje. Ata vetëm vetë, po është me një mand, edhe mas në ngushtë. Ata vetëm vetë, një shërë. Zoti, zoti ka dasht në ka bo shqiptar. Ata është ne kemi dasht, ne kemi dasht të një bo qka e bishpa. Bishpa, ka dojnë të ndërbrejmë një shumë të kesh. Sabri, Sabri, vishë të ofta me thonë. Më ndafë sa të dush të bohësh krim mes në shqiptarëve së mundesh me hitë. Bek, që ka me të qëka se s'ka me përë? Unë e tash me folë, na përfolë me rarë. A ishe bo musliman, por më vishë për me mbrujtë përë? Jo, unë e isha bo musliman që i kam po traditat